nuk është të nuk është kështu, domethënë. Unë dua të jem sa më realist. Të jem më realist dhe nuk mund të mohohet, domethënë, e parë situata makroekonomike, makrofinanciare, rritja ekonomike. Kontrolli mbi deficitin buxhetor i cili do jetë 2%. Bilanci primar i cili parashikohet të jetë përsëri me ulje 0.6%. Shënimi i kthesës në kontrollin e borxhit publik në ulje me 2.2% edhe këtë vit. Mbajtja në kontroll e inflacionit dhe rritja ekonomike 4.2% janë ai kuadër makroekonomik që japin garanci për një buxhet i cili duke mbështetur disa prioritete do vëjë në zhvillim. Por padyshim, padyshim që nuk mund të mos ketë edhe rreziqe, rrisqe, të cilat unë besoj se janë parashikuar për t'u konsideruar. Për shumë, çfarë risku kemi? Risku i parë është risku i rritjes ekonomike. Risku i rritjes ekonomike, ne deklarojmë dhe kemi bërë të gjitha llogaritet mbi një rritje... Pak paradoksale kjo, donë, si edhe duke të rritet ekonomia dhe tjetë rrezik. Jo, është risk për të mos arritur objektivin që do t'i. A, që mos t'arrit, po. Qa? Ti thua që unë do t'arris ekonomin 4.2%. Dhe bikë të bazë, ke logarit të ardhurat që do mbulojnë ato shpenzime. Urit 4. Po. Po urit 4 risk është se 2% të atyre nuk do plësohen. Po. Pra, një risk është rritja ekonomike. Pse e them këtë? E them sepse ne kemi një rritje të brisht ekonomike e cila e ndjen shumë shpejt, ndjen shumë shpejt në qovë se disa objektiva nuk plësohen. Për shumë. Rritjen ekonomike ne e kishim të bazuar në shumë faktor, një nga faktorët ishin edhe dy investime shumë të mëdha të huaja që u zhvilluan gjatë kësaj periudhe në vendin tonë. Tapi dhe Devolli. Tapi dhe Devolli. Tani, Tapi mbaroi. Devolli është në vitin e 4 për një vit e ca futet në prodhim dhe nga 550 milion. Pikrisht të do më dolit pjotin e radhës. Cilat do në... Qa pra po ju them rrisqet edhe shqecimet. Po. 150 milion kanë betur akoma, atëre si do t'i zvëndsojmë ne 200 milion? Ha? Si do t'i zvëndsojmë? Atëre janë pikrisht të politika që tha, janë këto politika që ne kërkojmë të vinë dhe po mundohemi me leksit, si dhe me besoj se ndoqët kohët e fundit, ditë e fundit, atë një aktivitet shumë të rëndësishëm për zhvillimin e diplomacisë ekonomike, për të tërequr sa më shumë investime. Mirë, konferenca bërë një debat ka hapur dhe taksa e banesave. Përse duhet i rrisni taksat e banesave? Prapë edhe këtu ka një konfuzion rreth asaj, jo do rriten, jo s'do rriten. S'pari njerë duhet parë nga këndvështrimi që taks mbi pronën do ketë. Dhe në rastin konkret, flasim për një element shumë të rëndësishëm, flasim për banesat, për ndërtesat. Dhe këtu ka një klasifikim të ndërtesave për banim, dhe flasim për ndërtesat që kanë të bëjnë ndërtesa e parë ose banesa e parë e një qytetari, e dyta apo e treta, dhe flasim edhe për banes ose ndërtes që është për zhvillim ekonomik. Pra, taksa e pronës është një nga taksat universale në gjithë sistemet financiare, fiskale të gjithë botës sotshme, se ne për ca gjëra duam vemi në Europë, për ca gjëra s'na pëlqen të vemi. Ka në i vënd e Europë që nuk ka taks për ndërtesat? Nuk ka. Dhe nuk është se po i rrisim të taksat. Për kundrazi, këtu po bëhet një sistemim i taksave si pas një metode të re bashkohore, e krasuar me vëndet e tjera të rajonit ton nuk është me madhe, dhe ka një klasifikim, bile sot e kemi diskutuar gjatë këtë në komision, basi në datën 30 bashkë me bugjetin do tjetë diskutimi nen për nen edhe i ligjeve fiskale, sepse në parim janë miratuar, edhe këtu jemi munduar që të tregojmë një kujdes për të përjashtuar nga kjo taks atë shtres sociale që janë pensionistët dhe një kategori tjetër sociale plus dhe kategorit e tjera sociale që si pas ligjit funksionimit pushtetit vendor i takojnë pushtetit vendor ti përjashtoj apo jo. Pra, për një pensionist të cilët ose për jetojnë në shtëpinë e vetë, jetojnë vetë, nuk do paguajnë për banesën e tyre taksë për banesën. Pastaj, kategorizimi i këtyre taksave për shtëpinë e parë do tjetë shumë më i vogël se sa për shtëpinë e dytë, apo për shtëpinë e tretë, dhe kjo është normale, tek të gjithë, ashtu si kurse pastaj, në raport me taksën
për ndërtesat që janë për zhvillim ekonomik, ajo që është për banesë është më e vogël se sa ajo që është për zhvillim ekonomik.